Situata më dramatike u paraqit në plazh, Shkozet, Knet dhe Porto Romano, ku qindra banesa dhe biznese janë mbuluar nga uji. Në ujë kanë përfunduar edhe rrethinat e qytetit, si Sukthi, Shijaku, Manza e të tjerë, ku me qindra shtëpi dhe sipërfaqe të tëra tokash bujqësore janë mbuluar nga uji, ndërsa në Xhafzota është përmbytur edhe në stacione elektrik. Situatë e rëndë paraqitet edhe në zonën e spitalës, e cila ndodhet e izoluar pjesërisht për shkak të bllokimit nga ujërat. Banorët e këtyre zonave bëjnë apel për ndihmë, ndonse edhe më herët u kanë rënë këmbanave për marrjen e masave për të mos arritur në këtë pikë kritike. Gjendja ja shipe shikoni vetë, si po shitni. Më keq s'ka ku shkojmë. Gjithë kjo punë që ka ardhur, edhe vjen nga rrjedhoja se truj sjellsi kur e ka bërë linjën që e qoj për ndurës në pozicionin kur është ura aty, ju i kemi dalë borgjët, i kemi thënë, të lutëm shumë, mos na i zini urën. Dëmet nuk i dim farët se qa është brënda të shi. Hyri nusja me qunë, vajtë në ndurën, aty në shpisë janë bërë gjimë brest ujë. Dëmet nuk dijen me mu. Zë kjo, e shikoje, s'ke që thua? Gardu njëri sot të verifikoj së është pajtë... Asni, bimen e asnjonit. A kini një apel për stabil? Po si s'kemi, zë gjënë, shiko, asë një masë gjënë. Kaosi ka përfshirë të gjithë rrugët ku disa prej sheshave kryesore si stacioni i trenit, rreth rrotullimi Shkozetit e zonat të tjera e ngjanin liqeneve artificiale. Ndërko shirat dhe lumi që shkiste nga Kodërvila kanë vërshuar furishëm rrugëve të qytetit, duke blokuar trafikun e makineve dhe kalimin e këmpësorve. Por kundrejt kësaj situate duke se nuk është marrë asnjë mas nga institucionet përkatëse, përsa i takon sistemit kulues i cili prej vitesh nuk ka marrë asnjë investim serioz.